Zhvillimi I sektorit të turizmit për vendet e rajonit të Ballkanit shihet si një nga instrumentet kryesor për të dalë nga kriza ekonomike. Vendet e Ballkanit synojnë të tërheqin turist nga gjithë bota, por edhe turist të vendeve fqinje të rajonit. Për të nxitur më tej zhvillimin e këtij sektori, po shihet si e domosdoshme gjithnjëherë më shumë hartimi I strategjisë të përbashkët midis këtyre vendeve. Shqipëria dhe Greqia kanë hedhur një hap në këtë drejtim. Të dyja vendet kanë në projekt të ndërtojnë një ur bashkëpunimi konkret në fushën e turizmit, ku një ndërto është edhe linja hekurudhore midis Janinës dhe Gjirokastrës. Kjo linjë parashikon sjelljen e turistëve të ndryshëm nga Greqia në Shqipëri dhe anasjelltas. Sipas guvernatorit e Pirit Aleksandros Kacerimanis, studimi këtij projekti ka përfunduar dhe tani mbetet u sugjerohet qeverive përkatëse për t'i hapur udhë zhvillimit të mëtejshëm të turizmit në të dyja vendet. Ndërtimi I një pakete me prodhime vendase, siç e kemi ne paketën e Epirit, ju mund ta emërtoni si të doni, janë elementet cilët shtyjnë përpara rrotën e zhvillimit. Të premten në këshillin e çështjeve ekonomike të prefekturës së Epirit, në kuadrin e një projekti mes Shqipërisë dhe Greqisë, u miratua studimi të shirodromikisë si lidhjes përmes një hekurudhe që do të lidh Janinën me Gjirokastrën. Ne e mbaruam punën studimore, ju mund të vazhdoni me ndërtimin. Tani përfituroni pak një njerëz, një turist, një grup që ipën në tren në Janinë dhe zbret në Gjirokastër dhe e kundërta. Ne në mbetet e gjejmë të gjitha ato pika që na bashkojnë. Guvernatori I Epirit shpjegoi gjithashtu se bashkëpunimi me Shqipërinë është mjaft I rëndësishëm në kushtet kur përgjatë viteve të fundit shqiptarët kanë punuar shumë për zhvillimin e sektorit të turizmit, si në aspektin personal ashtu dhe në atë kombëtar. Kur në 1990 filluat të vinit në dheun tonë si emigrant, punuat fort, dhe gjithë çfarë pat dëmsuat e transportuat e transmetuat në atë dheun tuaj. Dalë nga dalë gjithmonë me punën tuaj. Shqipëri është I vizitueshëm edhe për buxhetet e ulta dhe për buxhetet e larta. Kemi turistë që vinë dhe kanë mundësi të bëjnë pushime edhe me buxhetet e larta. Stihia polus pelates katikus av din Albania. Strategjia e përbashkët që pritet të krijohet midis dy vendeve, mendohet të ndjek shembullin e mëparshëm me Kosovën dhe Malin e Zi për t'i hapur rrugë vizitave të përbashkëta në destinacione të ndryshme turistike dhe për t'i dhënë një zhvillim më të madh turizmit në rajonin e Ballkanit, si dhe për vetë ekonominë e këtyre vendeve.